Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në çeljen e sezonit turistik në Bashkinë Trovoj. Përshëndetje të gjithëve. Do të ftojmë tani për të hapur sezonin turistik pikërisht këtu në një nga mrekullitë që ka krijuar natyra në Valbon, kryetarin e Bashkisë Trovoj, Rex Biperaj. Përshëndetje të gjithëve. I nderuar kryetar Këshillit Çakut, zoti Adolla Domi, i nderuar prefekt i Çakut Kukçit, zoti Zenel Kuçana, të nderuar pjesëmarrës, biznesmen, pushtetar lokal, qytetar të Tropojës, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se keni ardhur në hapjen e sezonit turistik në Valbon. Bashkia Tropojës së bashku me biznesin këtu ka organizuar këtë event së bashku me mbështetjen edhe të Unionit Artistik Kombëtar për të na argëtuar dhe zbukuruar sa më shumë këtë aktivitet me artin dhe kulturën mbar popullore. Duhet të përshëndes të gjithë operatorët që marrin pjesë sot këtu me bizneset e tyre. Ne kaluam një vit pas pandemie, vitin që shkoi, por asnjëherë nuk u dorëzuam. Sot me organizimin që kemi pas bashku me biznesin, shpresoj që do ja dalim me sukses dhe të kemi një biznes të suksesshëm. Bashkia Tropoj ka mbështetur dhe do mbështet biznesin e kësaj zone, e cila ka një sukses të veçantë. Sepse në Valbon, Valbona është e bukur me ajrin, me ujin, me bjeshket, me mikpritjen, me ushqimin, pra me plot zemër që këtu nëpërmes këtij mikrofoni ftoj të gjithë qytetarët shqiptarë të vinë në Tropoj, të vizitojnë Alpet Shqiptare dhe do gjajnë mrekullitë e natyrës, mrekullitë e mikpritjes tropajane. Nuk duhet të zgjatem, por duhet të përshëndes dhe qeverinë shqiptare, e cila me disa element kryesor që po bën në Valbon, sidomos në ujrat e zeza që janë kanë mjaft të domosdoshme për të rehabilituar, në ushqyesin, në energjinë elektrike, pra gradualisht në Valbon po plotësohen të gjithë elementet që i takojnë për zhvillimin e turizmit. Duhet të ju përshëndes nga zemra, të juroj sukses e biznesit dhe t'i garantoj ato se Bashkia Tropoj, së bashku me administratën e saj, do jenë në dispozicionin e tyre. Gjithashtu, kërkoj bashkëpunimin e komunitetit, që këtë vend të mrekullueshëm që na ka dhënë natyra, ta ruajmë, ta mirëmbajmë, kujdesem për ta, sepse është ushqimi jon, ushqimi miqve që do vinë dhe do shijojnë këtë mrekulli të Alpëve Shqiptare. Ju përshëndes dhe uroj si ta kalojmë sa më mirë këtë ditë bukur së bashku. Ndërsa tani do të ftojmë kryetarin e Qarkut të Kukës, Abdulla Domi. Prefekti Qakut Kukës zoti Zenel Kuçana, i nderuar kryetari i Bashkisë Tropojës zoti Rex Biperaj, të nderuar këshilltar bashkiak të Tropojës dhe të Burrelit, profesorës të këtyre këshillave bashkiak, të nderuar qytetar të Tropojës, të nderuar pranishëm. Gjithmonë është kënaqësi të marrësh pjesë në një event kaq të bukur si hapja e sezonit turistik në Valbon, në Valbon e bukur të natyrës shqiptare. Gjithmonë e kam pritur me shumë kënaqësi këtë moment dhe Këshilli i Qarkut ka qenë gjithmonë mbështetës i këtyre aktiviteteve. Duhet falenderoj kryetarin e bashkisë zotin Rex Biperaj për ftesën që ka bërë institucionit tonë dhe të garantoj se gjithmonë ne do të jemi mbështetës këtyre aktiviteteve. Duhet falenderoj sot për këtë bukuri që i dham këtij pesjazhi që është bukur, i dha sofra Dardane, përfaqësuese shumë ekselent të kësaj sofre. Këtë artist bukur, artist që ka mbajtur gjallë dhe mbajtur gjallë gjithë folklorin tonë ndër vite. Unë do të uroj gjithë biznesmenëve që operojnë në këtë Valbon të bukur që
të shtojnë shërbime, të rrisin kapacitetet, të rrisin shërbime ndaj qytetarve dhe ndërri turistve tuaj dhe të vendas, që akoma më shumë të japim bukuri dhe ma shti kësaj lugine. Me këtë rast edhe njëherë ju uroj që të kalojmë bukur dhe të gjithmonë të jemi në takime të tilla, të bukura dhe me sëlënse. Faleminderit. Për të përshëndetur, po më falni. Atëherë ashtu siç e than edhe dy parafolësit, do t'i ftonin të gjithë shqiptarët që të vinin në këtë mrekulli që ka falur natyra, por edhe mikpritjen trovojane. Të shijojmë këtë panair të kulinarisë, por edhe këngën e vallit. Le të buçasim. Ministrin e Turizmit dhe Mjedisit Zotin Blendi Klosi për kontribut të veçantë dhe interesim sistematik në të mirë të kulturës, turizmit dhe mjedisit në Bashkinë Tropoj. Ftojmë Zotin Ministrin Blendi Klosi, gjithashtu edhe kryetarin e Bashkisë për t'i dorëzuar këtë titull. Shumë knesi, ne me në bashkisë të Tërpojës, jam i lumtur që sot vlerësohet Ministri i Kulturës, Zoti Blendi Klosi në Tërpoj, i cili sistematikisht ka dhënë një kontribut çmuar që kjo zonë të zhvillohet, të ruhet dhe të tiroj suksese dhe të tëmë ministrit edhe më shumë për vendbonën, për Alpët Shqiptare, se ka të ardhmë për Tërpojën, ka të ardhmë për gjithë Shqipërinë. E mbashmë ndër dhe na kemë shpresat mëdhaja, që do na shkruan, do na mbështet se të bën të zonë siç e meriton dhe siç e don Shqipëria, siç e don qeveria. Mund duhet të theksoj vetëm një diçka. Rruga e Valbonës ushtrua në 2016. Një element që i ka mamuar shumë kësaj pjese, qeveria shqiptare ka marrë përsipër sistemimin e energjisë elektrike, se Valbona ka vujt për kohësh. Sistemimin e ujrave zeza ka vazhduar puna. Sistemimin e ujësjellësit ujtë pishin. Pra një gamë madhe investimesh për vazhdon në Valbon, kështu që ministri sot e ka zbukuruar dhe ka ndërruar ma shumë të venitet që ne organizojmë, ju uroj suksese e të mira dhe unë jam i bindur që do kemë shtetin e qeverisë. Për shëndetjet veçantë për kryeministrin e Shqipërisë, zotin Edi Rama. Shumë faleminderit kryetar edhe për këtë vlerësim. Padyshim unë kam shumë kënaqësi që të jem këtu sot me ju në hapjen e sezonit turistik për Valbonën. Unë në fakt jam kundra këtyre ditëve kur hapet sezoni, pasi Valbona ka sezon 12 muaj të vitit edhe këtu 12 muaj të vitit ka turist. Shumë bukur tashmë, çdo ditë zhvillohet, çdo ditë pasurohet, shtohen kapacitetet akomoduese, shtohen shërbimet. Por njëkohësisht me shërbimet që po flisat me kryetarin, shtohen dhe pemët, nuk kemi më prerje pemësh, nuk kemi më dëmtim të natyrës. Sa bukur është bërë, sa mirë është realizuar ky realitet. Edhe shumë faleminderit që këtë aktivitet ne e bëjmë së bashku me artistë nga gjithë trevat shqiptare, duke qenë përsëri në sofrën Dardane, duke falendëruar gjithë ata që kanë organizuar këtë aktivitet, sidomos artistët që kanë ardhur, por natyrisht edhe mikun tim edhe ish kolegun në Zganaklen, me cilin e kemi mbi 20 vjet të së bashku
edhe pse jo shumë dakord politikisht, në këto aktivitet gjithmonë e kemi mbështetur, edhe më kujtohet që para 20 vitesh kemi qenë dhe e kemi bërë në Bajram Curi, tani e bëjmë shesht hapur, janë kaq shumë artistë, kjo tregon që ne jemi hapur shumë më tepër me njëri tjetrin, po e njohim shumë mirë njëri tjetrin, është vendi në fakt ku nuk duhet diskutojmë për kufinj, është vendi ku duhet ta shijojnë të gjithë shqiptarët e Shqipërisë, e Kosovës, e Malitzi, e Maqedonisë, to bukurit natyrës. Bjeshkët janë unikale në Ballkan, bjeshkët janë kaq të bukura, Perëndia i ka bërë kaq të bukura, por ne duhet i kemi si një aset madh turistik. Prandaj jo vetëm ndihem mirë që jam sot në këtë aktivitet, por falenderoj shumë gjithë ata cilët kanë rritur vlerat, kanë rritur kapacitetin, edhe kanë rritur ofertën turistike të Valbonës. Tani Valbona është bërë një pol i rëndësishëm, por ka shumë nevojë që të vazhdojë të mbrohet natyra, të mbahet pastër, të bëjmë aksione pastrimi, të bëjmë sistemime ashtu siç duhet dhe të vëmë një çik frem asaj kërkesës madhe për të ndërtuar, por të ndërtojmë sipas rregullave dhe kushteve. Kështu që shumë faleminderit kryetar për çmimin, e vlerësoj shumë në një ditë kaq të bukur ta marr këtë vlerësim nga komuniteti i Tropojës. Dhe po ashtu të ndihem dhe unë pjesë e kësaj feste dhe gjithmonë të kemë mundësi sa do që të bëjmë, që të shtojmë festat, të shtojmë gëzimet, sepse turizmi, e kemi thënë shpesh, nuk është vetëm një ekonomi, po tani pas pandemisë po shërben edhe si një përqus i jetës bukur. Kjo që shikojmë sot tu, ishte pothuajse e pamundur disa muaj më parë, edhe mesazhi që na sillin djemtë dhe vajzat që kërcejnë edhe bëjnë fest, është mesazh shumë i bukur që jeta përsëri fitoj, edhe jeta përsëri do të vazhdoj edhe gjithmonë do bëhemi më të fortë. Shumë faleminderit. Zyrtarisht e quajmë festën të hapur, por mos haroni, ti mbrojmë sa më tepër këtë potenciale që kemi dhe ti mbajmë dhe ti promovojmë sa më shumë. Festa është e hapur, ta shijojmë së bashku.